Javën e ardhshme do të startoj vit i ri akademik 2020-2021. Universiteti i Vlorës Ismail Qemali ka marrë të gjitha masat për startimin e këtij viti, tashmë duke zbatuar edhe rregullat kundër COVID-19. Është përcaktuar që për shkak edhe të mos pasjes të shumë studentëve nëpër auditore, duke respektuar distancimin social, atëherë seminaret do të zhvillohen vetëm në auditor, ndërsa leksionet do të zhvillohen online. Universiteti i Vlorës Ismail Qemali ka një eksperiencë pozitive edhe nga mësimi online, kryesisht në ato muaj ku vendi u mbyll nga pandemia e COVID-19 dhe ku mësimi është zhvilluar pikërisht në trajtën elektronike. Dhe këtë eksperiencë të mirë, Universiteti i Vlorës da vendosi në zbatim edhe gjatë këtij viti të ri akademik. Viti i ri akademik do të startojë në fillim të javës që vjen. Për këtë qëllim, Universiteti i Vlorës Ismail Qemali ka marrë të gjitha masat për zhvillimin e orëve të mësimit, që do të zhvillohen përmes mësimit në auditor dhe mësimit online. Leksionet do të zhvillohen online, ndërsa seminaret në auditore. Sipas rektorit profesor Dr. Olan Zisi, janë marrë të gjitha masat, ndërsa Universiteti Ismail Qemali ka një përvojë të mirë në mësimin online. Zisi tha se do të kombinohet mësimi online me mësimin auditore. Mësimet me grupe më të vogla studentër, si seminaret apo vendet e praktikave, do të bëhen auditore, ka theksuar rektori Roland Zisi. Kemi rënë gjithë dakord, edhe rektorët e universiteteve, edhe ministria, edhe autoritetet këtu në universitetin ton, kemi rënë dakord për një veprim të përbashkët që të kombinojmë mësimin online me praninë fizike. Këtë do të thotë që në shumicën e universiteteve, por edhe tek ne, rubrika e leksioneve do të zhvillohet online, nësa rubrikat e proceseve mësimore që kanë, domethënë grupe më të vogla studentësh, jo seminaret, jo ato laboratoret, praktikat profesionale, do të organizohen me prani fizike, jo vetëm brenda universitetit ton, por edhe në institucionet ku bëhen praktikat, si në spitale, në shkollat mesme apo nëntëvjeçare e kështu me radhë. Por e rëndësishme është që ne kemi krijuar eksperiencën e duhur për mësimin online. Kështu që ne do t'i përballojmë dhe në rastin e një karantine i kemi marrë gjitha masat që të zhvillojmë një mësim normal online, por dhe në rastin e kombinimit të dyave apo në rastin që do ta bëjmë me duke u paraqitur në mënyrë fizike studenti edhe pedagogu. Pra i kemi marrë masat dhe i siguroj studentët edhe maturantët që do vinë në universitetin tonë në programet e studimit që do të marrin atë shërbim që kanë ndërruar dhe kanë planifikuar. Ndërkaq, Ministri i Arsimit Evis Kushi zhvilloi orët e fundit takime me rektorët e universiteteve publike dhe private, ku në fokus të bashkëbisedimit ishte plani masave të ndërmarra prej tyre për nisjen sa më mbar të vitit të ri akademik më 2 nëntor. Gjatë takimit u diskutua veçanërisht për mënyrën e zhvillimit të leksioneve dhe seminareve në kushtet e pandemisë, për të cilat të gjitha institucionet e larta janë përshtatur metodës mësimit të kombinuar në auditor dhe online, sipas specifikave përkatëse. Ministri Kushi thotë se ofroi të gjithë gatishmërinë e saj personale dhe institucionale për të bashkëpunuar me universitetet në çështje me interes të përbashkët, ku në thelb është padyshim mbrojtja e shëndetit të gjithë secilit, respektimi masave anti-Covid, shërbimet akoma më të mira për studentët dhe rritja e cilësisë së arsimit të lartë.